Mjekët konsiderojnë se shifrat e larta përsa i përket përdorimit të antibiotikëve në të ardhmen do të kenë pasoja nga se përdorimi pa masë tyre krijon rezistencë, e cila është e lartë dhe në të ardhmen nuk do të ketë antibiotik të duhur për t'i trajtuar qytetarët kur të kenë nevojë. Po ashtu, mjekët konsiderojnë se më pas do të duhet që 30 vite të kalojnë që të largohet kjo rezistencë. Kjo tendencë nuk është e vetëm te ne, donat flasin se edhe në shtete tjera evropiane, të cilët të themi janë edhe shtete të zhvilluara, ka përdorim dhe keq përdorim të antibiotikëve që shkruhen në masë të madhe, mirë po kjo te ne do të thotë është e patolerueshme që një numër aq i madh i antibiotikëve të jenë të përshkruar për qytetarët tanë të Republikës së Maqedonisë së Veriut, e cila pastaj në një të ardhme të afërt do të na sjellë probleme të mëdha, shqetësime të mëdha që ne s'to kemi bar ilaç me të cilin do t'i trajtojmë pacientët tanë. Pasi që kur përdoren dhe keq përdoren antibiotikët, ato kryojnë një rezistencë e cila është rezistencë e lartë që pastaj nuk do të kemi një antibiotik të durë me çka do t'i shëronim ne qytetarët tonë. Dhe një studim që kanë bërë, si duket norvegjezët, fletë se nëse ka kryohet rezistencë për një antibiotik të caktuar, pastaj duhet 30 vite që të largohet kjo rezistencë që të mund i njëti antibiotik pastaj që të boje mirë qytetarve apo atyre që të cilët kanë nevojë. Por, pse janë shkruar kaq numri i madh i antibiotikëve? Një është se shumica e qytetarëve marrin edhe kokë më vete antibiotikët, të cilën ne çdo herë bëjmë apel që mos marrin kokë më vete, çdo herë të konsultohen me mjekët e tyre am, që fatmirësisht i kanë në disponim në çdo kohë kur kanë nevojë. Pastaj mos të frigohen qytetarët se nëse smer antibiotik do t'i keqësohet gjendja shëndetësore. Mos e shumti unë mendoj se në këtë drejtim janë përshkruar antibiotikët, apo shembull kur jemi te më të vegjlit, tek fëmijët, të cilët po ashtu janë përshkruar sigurisht edhe atje ka përshkrim të antibiotikëve. Sipas mjekëve, qytetarët kaq shumë kanë marrë antibiotik nga shkaku se njëri prej këtyre antibiotikëve nuk e ka kryer punën e vet, për shkak se është krijuar rezistencë ndaj tij. Një armë të fortë i kemi antibiotikët kur vjen të kemi një infekcion i cili është më i rëndë dhe i cili i komplikon gjendjen shëndetësore të pacientëve. Në atë mënyrë ne të ndihmojmë pacientëve tonë, të ndihmojmë qytetarëve tonë, mirë po është shumë e rëndësi që të shifet ajo rezistenca e cila si duket sigurisht do të bëhen edhe studime në të ardhmen dhe do të shifet se një numër i madh i antibiotikëve tani më edhe nuk veprojnë te qytetarët, por atë edhe numri është aq i lartë i antibiotikëve të përshkruar, pasi që nëse është numri dikund i të dhënat zyrtare që flasin 1.500.000, a unë mendoj se është edhe më i lartë, pasi kemi që i kanë marrë edhe kokë më vete, pa i përshkruar, pa i marrë, pa qenë në listën të cilën e ndjekën të minim apo Ministria e Shëndetësisë, do të thotë kanë marrë një apo dy antibiotik, për arsye se njëri antibiotik nuk e ka kryer punën e vetë, do të thotë ka pas rezistencë organizmin ndaj atij antibiotikut dhe janë detyruar qytetarët edhe një herë të shkojnë te mjekët e tyre apo në një farë mënyre tjetër të sigurojnë antibiotikun për të arritur që ta shërojnë infeksionin të cilën për të cilin kanë patur nevojë. Vetëm gjatë vitit 2021, qytetarët e Maqedonisë kanë blerë mbi 1.500.000 antibiotik, tregojnë të dhënat zyrtare të Fondit Shëndetësor. Derisa nuk dihet sa të tjerë janë shitur pa recetë dhe pa mbulim nga Fondi Shëndetësor, nga Ota Farmaceutike thonë se vitet e fundit përballen me shitje rekorde të antibiotikëve. Nga Ota Farmaceutike thonë se krahasuar me vendet e Evropës, në Maqedoni konsumimi i antibiotikëve shumë më i lartë. Vlerësojmë se Ministria e Shëndetësisë duhet të organizojë fushata ndërgjegjësimi për përdorim racional të antibiotikëve.